Po di që është jeta pa, pa kja si pa kom, që thojnë, edhe? E vërtet, si plaki pa grue. Ha, sa i forte, shumë fort e fort. A, a Medifax, kush me Medifax, a me di shampon. Më fort ku. Djalë saglam, sa i kitë kalu me den... Miqne, zonë Shumë funny. Po. Kush jeni? Si vani, si hani, apo? Po që është si thënë fani, Gjermani. si hani, është gani. Ë, Me çka mirri, kush jeni ju? Unë jam Denizi. Denisi. Unë jam Argenti. Qik, qik, që Argenti. Po. Unë jam Altani. Oh, sa bukur. Kamermani o diamanti, e banëm kështu krejt Laramani. Laramani. Me çka mirri? Unë një herë momentan me kurgjë hiç. Te? Unë jetoj në Gjermani. Po jetën në Gjermani, po me çka mirresh? Me kere. Që ki me me drama, a? Të vogla të mëdhaja. Fare dush. Serioze, qysh është jeta me kerr? Mirë. Po di që është jeta pa, pa kja si pa kom, që thojnë, edhe? E vërtet, si plaki pa grue. Ha, sa i forte, shumë fort e forte Ngam. A ju jeni Ferizaj. I Ferizajt jam, Edhe po. ti jeton në Gjermani apo në Kosovë? Në Gjermani jam rrit, po jetoj tash në që do më dhjetë në pari. Krej pari. Po. Me çka jetu mirë në Kosovë? Momentan me kurgjë hiç, që malzi për shembull. Pa ta Çka me ban për malzi? vetë. Po, janë do se janë tjera që bëjnë. Ok, me rëndësi që po knaq. Po, Jeni të martum? jo, beqar. Seriozisht? Po. Qysh do të më kanë prit këta një herë? Qysh do të më kanë një nuse për ty? Njeri. Ja njeri, ajo mos më kanë njeri, është dhe vynë, se ti nuk po lyp harush. Po lyp ma shumë nuse me gjenje, dhe nëse që ka gjenje për to. Respekt, karakter, mu kone Që bukur. nusën me karakter shka e lyp? Respektu dy ambe. Lyp kasavecin. Do s'me ditë. Ngam, e do një nuse me e, të familjare. Qa është? Me plot kujtimin e fjalët e do një çik të shtëpisë. Po. Okej? Ë, q- qysh do të më kanë ajo e shtëpisë, po familjare, e respektueshme, po qysh qysh e do Far përshkrimi, far Po përshkrimi. bravo, përshkrimi. Shuje, përshkruje. Nuk më me barzu, du të me pasurva që po thonë, du të ketë më konë pak më konë. A di që thonë amerikan nobody's perfect. Ma unë i femën pa behone s'ka heqë. Jo, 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 pa behane është veç e, miradia lupçi tepër, pa ajo i ka kalu. Du me ma. konë sinqert, respekt, E vërtet. komunikacion. Ah, komunikacion, kjo do me thonë kështu me më kanë komunikacion, mi ditë shenjat ata? Por më konë gjelo shumë. E, Shet e Konstantinit, Konstantinit edhe që shke ai. Okej, zot më kanë, ati ai e xheloz. Ja, ka njerë. Si e xheloz? Uh, qysh do të më kanë një nuse për ty? Për mua njerëz me po të zemër, me po të men, që është e paramendueshme, edhe që parashikon, domethënë sa në të këqija, sa në të mira. Po. A kupton Ajo edhe se din, ma makia jo menon mirë, e nesër e then komën, aty si dihet. Po, këtë kena me thuj koma, këtë kena me dekë, mos E ka vërtet. garanti na që prejtojmë diçka, garanti është një sene që kena me dekë. Po. Qysh e përshkruan më kanë? Në pamje, në karakter. Në pamje, në pamje. Në pamje është kështu të Kim Kardashian. Kim Kardashian, okej, nejse, si thot kjo Kim, si thot kjo Kim Kardashian, thamë unë Maggie Fox. Ah. A, a Medifax kush me Medifax Maggie a me Fox. di shampon. Më forku! E di të më po. Jo, jo, pa e fërku nuk bën. Kush e ka bu pa fërku e? Ka zë No, a Edhe pjek, ka bo dhe a pjek Miradina. syzat. Veç pak, a pjek syzat. Që rrugë tash ka. Jo, veç e ki syzat se po dojna më po. Edhe ku do të më shkru qikat juve? Ki Instagram, Facebook, Snap, TikTok, ku do të po të shkru një femën, që të sheh një femën e moralshme, një femën me karakter, A një vërgjë femën sa e i shtëpisë. qingjertë është ki po ta lypë, po ta gjonë, Kim domethënë, si po ti, mund me kjo, shkru. kjo është mësi Shta mirë, dhe a? zitnia i kom pa desi. Kjo edhe Ramushin e ka martu më duket. Jo, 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 jo. U, Ramushin mos të vite, po, ata për streti herë. Qysh do Qofë të se është i mësi ti, hajrit, Po. kom, kena po kom bashkë, kena më shku në pushim. Oh, vallahi, nga shka po të tham. Të vish ka zëm ku do të më të shkruaj e nusja. Instagram, Delen Masta. Te përdushi. Qysh e ki veç pak, qysh përdushi, qysh e ki te Instagramin? I veç pak Instagramin thuj e mirë. Denis Zeqa. Denis Zeqa. Uh, Denis Zeqa. Qika nga shka pju tham, ju që doni mu martu. Në Gjermani, Denis Zeqa ja ban, ja kthen followin mi një herë edhe me kysmet hajrit, djalë saglam. Sa i kitë kalu me Denis? Miqne, zonë Djali i mirë po, tu bër dizel po, në pak të kalume po, e, nuk e rredh ulja. E ka të shok. E, Ti? Unë s'foli shumë, edhe Ku do të kështu. më të shkru femnat? Më shumë të si në shku shka të Bërdushit, edhe kështu. Ja, Bërdushi nuk shkruan, ku do të më të kontaktu femnat? Unë, do më thënë, ja kom fol zemrën jonë, se të më faleminderit. A ja ke shumë. fol zemrën? Po, ja kom fol jonë, kështu. Jam dashuru tash frek. Oh, ku dashurove, qysh u dashurove? hajt U kapsa. dashurova, më pamje që ish kesh ulti komunikova, po komune po ato, edhe kështu. Oh, sa mirë tani, tani. Po, Edhe tani i kena kqyr si s'po di më thonë si Leon Leoni me Leonishkën e vet diqysh. Po, e kështu, a ja di emnin, kështu jo. Ato s'du me kallzu. Ah, do të thonë, halo se ke pak taku Jo, kështu me domethënë pikap. jam Veç gjenet kombine. gjenet jam të ja çunal të ti Ja ban të sëkur, sëkur një djali miradjes të ke, e ke jam dashuru me një qike të çun kret mahalla të pregadetën për fejes. Tha, ku e ke dati da qik, tha, në stacion të autobusave, unë hypa në këtë autobus, e në atë autobus, ja bona me dorë. Wow, shumë i fortë. Hey, ja va zemrën, ju Okej, rujt dhe zoti. ju i duar, Ju shumë i rujt- fortë je He. inshallah me ngjyrat mira shkan se. Amin o zot, inshallah, inshallah. E ti çfarë Je shumë mesazhi bukur, po na Lepo. jep? Faleminderit. shumë. Përshëndes, faleminderit. Ku na pje bë kape për shëndet? Hajde. Keve Kosovash tonë, Edhe Ferizojt, edhe Ferizojt, du zemër Ferizaj, edhe ty përshëndes. Ta ho zemrën, faleminderit. Kjo është siti hajrit është. Edhe vëllom pse ti hajrit, ma i hajrit mas ki ku me gjetë. Inshallah më Kaloni rezot. mirë. Pe luti Zotin, inshallah del një nuse që shekina fakën dhe. Amin. Bravo, amin. E ju të dashur me shërreni me neve, sepse gjonat e mira i sëllën veç na, Kosova Info ju informon për çdo gjë.